Sikuslar, hoş geldiniz. Burada Mamuşe, vi debat var. Ben biliyorum çok Türkçe ama Allah vermiş, burası çok güzel. Çıkaç ki Türkçe işte ya, ama sikustun derim. Maşum se çıkaç, zdi, mir po jam këtër Mamuşe, me kryetorin e partis nga partia turke KDTP, kryetorin Arif Bütüç. Zoti kryetar, kena ardhë te ti, me këqyr a i ki përmbu shprintimet mas 2 vjetë e gjys, po problemin që kemi me ty është që je i vetmi kryetar në krejt Kosovën që s'na ke arë në debat, edhe nuk e dhonë përmtime në debat tonin. Pse se erdhe në debat 2009 në fund? Unë e ma mirë e di gjuhën Shqipe se ju që keni falë parëzit gjuhën Turke. Unë e së dhe këmësu që të, kështu që nështë aso keq, për një dit. Unë e deshta vetëm me faleminderu jetën e Kosovë që e ka dajtë ko që ka ardhë me vizitu komunën e Mamushës. Komunën e Mamushës është një komunë, model, kur flasët në gjua turke në Kosovë, edhe për komunitetat tjera na jemi komunë model, edhe në këtë drejtim e kemi dhonë plot kontribut me Ministrien e Pushtetit Lokal për disa komuna jo me komunitet shqiptar, dihet komunitetet sërb. Po qaq model, jeni model për neve që s'keni arë në debat. Ju s'keni arë në debat për premtime. Pse? S'muj mi kalzu tash popullit që ki dhonë premtime. Pse s'ki arë në debat, apo t'kujtu? Na, dikon 99% premtimat e tona jonë realizum në komunën e Mamushës. Pse s'ki arë në debat, jetës kësu? S'kemi pas ko, edhe s'kemi pa arshujetim për me ardë. Qaj u konë? Qaj u? Po. Vetë kini qenë gazetarë për para, së tashti nuk jeni përgjegjë gjatë zgjedhjeve thirrjes gazetarit. Po, une e kom dhënë përgjegjen. Sa dhe gje, shënu i fadjet me kështyrëm. Mamusha Belediyesi 2005 yılında Kosova Cumhuriyeti Hükümeti'nin özellikle Kosova'da pilot belediye kurulması için Kosova Cumhuriyeti Hükümeti'ne, Kosova siyasi partilerine, Kosova halkına... Kalcana një premtime, që këtu jemi për premtime. Evet, premtime... Cilat kanë qenë premtime që i keni dhonë? Mamusha çok büyük bir köydü, çamur içindeydi, toz içindeydi. Savaştan önce hiçbir sistemin Mamusha'ya yatırım yapılmadığını Mamushalı halkın bunu çok iyi biliyor. Ben Kosova halkına, Kosova hükümetine teşekkür etmek istiyorum. Etaş mandat yuyin, prej loçit e keni qitë beton, ha? Ve Mamusha belediye başkanı, belediye meclisi, belediye müdürleri ve çalışanları vermiş oldukları bütün sözleri A'dan Z'ye kadar Mamusha'da yerine getirmiştir. Bugün... Kritik amu. Bugün... Prej oz din jë. A'dan Z'ye kadar. Bugün... Kritik e një përmbush. 5 sene içerisinde 7 milyon euro proje desteği yapılmıştır. Kanalizasyonundan içme suyuna, içme suyundan asfaltına, asfalttan sağlık ocağına, sağlık ocağından ışıklandırmaya, ışıklandırmadan MAD'a bugün Balkanların en güzel okulunu 6300 metrekareyi Mamusha'da bizim mevcut kardeş belediyelerimizle yaptık ve bugün pırıl pırıl çocuklarımız fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı,
akıllı tahta gibi bilgisayarlı donanımlı okulda en güzel bir şekilde eğitimlerini yapıyorlar. Mir, zëtë kryetar, ju po thuni që i keni bo krejt, i keni përmbush krejt premtimit dhe keni arrit gjithë këto suksese, po të shohim që ka kanë gjithë monitorus tonë dhe të birnit, kur kanë ardhë në komunë të Mamushës, të cilën për kundër fakti që kryetari s'ka qenë me dhonë premtimin, e i kemi gjithë premtimit që ja ka dhonë elektoratit vetë, edhe kemi orën me këshyrë sa për qenë këtë në premtimit dhe i ka përmbush. Të shohim që ka kanë gjithë këta hulumtus në teren. Përshëndetje shikues të nderuar. Gjendem në komunën e Mamushës. Kjo komunë që nga fillimi i vitit 2010 udhëhiqet nga kryetari i kësaj komune, zotëri Arif Bytyç, i cili fitoi zgjedhjet si kandidat i KTTP-s. Gjatë fushatës zgjedhore, kryetari Arif Bytyç ka bërë disa premtime. Ndër premtimet kryesore janë sigurimi i ujit të pijes pa pagesë, ndërtimi i kanalit të ujitës për fushat e Mamushës, përkroja dhe nxitja e bujqve që mirren me bujqësi në komunën e Mamushës dhe hapja e tregut për fermer për plasmimin e prodhimeve vendore. Se sa janë realizuar këto premtime, të shohim në vazhdim. Kryetari i Mamushës ka premtuar sigurimin e ujit pijes pa pagesë për qytetarët e Mamushës. Sa është realizuar ky premtim? Geçen senelere nazaran bu sene suyumuz daha çok var, daha bol var. Geçen senelerde su sıkıntısı çok çekiyorduk. Suyumuz yoktu. Ama bu sene hidro rejiyena şirketiyle anlaşarak onlara suyu devrettik. Onlar artık suyla ilgileniyorlar, bakımını yapıyorlar. İşte bazı semtlere ya da bazı mahallelere gitmeyen su bu sene o mahallelerde borular döşenecek. Artık bundan sonra o mahallelerde su verilecek. Ama şimdi başkanımız parasız su dedi mi demedi mi ben orada yani kesin değilim bilemiyorum ama şu anda işte 3-5 aydır suyu ödetiyorlar vatandaşlarımıza. Herhalde öyle olması gerekiyor, ödenmesi lazım. Çünkü ne kadar daha dikkatli kullanırsak suyu, ne kadar tasarruf edersek o kadar güzel bizim için olur, o kadar iyi bizim için olur. Çünkü suyumuz devamlı olur bundan sonra. Suyumuz şu anda var yani ama ileride daha sıcak günlerde, daha sıcak aylarda ne olur orasını bilemem. Az önce ifade ettim. Dedim ki sadece sözde, bu adam sadece sözde vaat ediyor, karşılığı yok. Zaten şu anda hidrohijyene bağlı olduk. Hidrohijyene şu anda üçüncü faturasını istersen onu da var karşılığı, üçüncü ayı ödüyorum. Ben ödemesinden yanayım, sıkıntı değil ama vaat ediyor, sonuç hüsran. Vaat ediyor, bütün halk susuz kalıyor. İşte bunun cevabını nereye verecek? Sadece sözde. Po ashtu, kryetari i Mamushës ka premtu kanalin e ujitjes për fushat e Mamushës. Sa është realizuar ky premtim? Bu hala gerçekleşmedi. Bu zannedersem bayağı pahalı bir proje. Artık nasıl olacaksa onu bilemiyorum. İnşallah olur. İnşallah gerçekleşir. Shpresojmë që do të realizohet edhe ky projekti. Është një projekti që kushton pak, është një projekti i shtrejtë. Kesinlikle hiçbir şey yapılmadı. Kesinlikle. Bunlar devamlı aynı şeyi ben de tekrarlamaktan bıktım. Ya bunlar sadece sözde, gerçekler hiçbir şey yok. Günah yazık yani. Kryetari i komunës së Mamushës ka premtuar për krojën e bujqve të Mamushës. Sa është realizuar ky premtim? Başkanımız bir süre söz verdi ama bir yere kadar bazı şeyleri desteklediler. İşte bu dönerler sayesinde bazı seralar bir süre kuruluş tarafından çiftçilerimize bayağı bir yardımlar oldu. Belediye bu yıl veya iki yıldan beri tarımcılara destekte sınıfta kalmıştır. Destek yapılmamıştır. Zaten tarımcılarımız kan alıyor. Geçen yıl felaket bir durumda oldular. Kimse bir para pul evine götüremedi. Bunun için belediyeden bu tür yardımları yapılmadı.
Po ashtu kryetari i Mamushës ka premtuar dhe hapjen e tregut për fermer të Mamushës. Sa është realizuar ky premtim? Biz belediye meclisinde bu meseleyi tartıştık. Zannedersem bütün hazırlıklar tamamdır. Bu sene bu pazarın da kurulması gündemdedir. İnşallah en kısa zamanda bu pazar yeri belli oldu. Yeri belli olundu. İnşallah dediğim gibi bu sene kurulması lazım. Bu sorun da aynı sınıfta kalmıştır. Çünkü sadece sözde vaat ediyorlar. Maalesef işe gelince böyle bir şey yok. Yani insanlar düpedüz zorluk çekiyorlar. Sadece sözde vaat ediyorlar. Bakıyorsun sonuçta hiçbir şey yok. İşte bu konuda da bir vatandaş olarak bu konuda da belediye başkanından şikayetçi. Shikues të nderuar, se bashku po se sa janë realizuar premtimet e kryetarit të Mamushës, zotëri Arif Bytyç. Nga jeta në komunë, Çazim Hasanaj. Zotëri kryetar, po ja nisi mi adresu qëto qartje që u qelën në reportaj. Mas pari, a keni premtu ju që keni me siguru i papagesa? Çok hoşuma gidiyor bu tür konuşmalar. Demokrasi ülkelerde şeffaflık ön plana geçer. Zaten ağzı olan konuşur, hem de nasıl konuşur. Çok da hoşuma gidiyor. Mamusha Belediyesi herkes elini goya vicdanına koysun. Goya për me folësht, kredor? Po, normal. Ya da po, shumë çok iyi, çok güzel. Hani demir. Çok güzel, hoşuma gidiyor. Taşa unu adresu kritikat. Çok hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü biliyor musunuz? Elimizi vicdanımıza koyuyorum. Biz belediye olarak 5 sene Mamusha'da içme suyunu halkımıza bedava içirdik. Bu sözü ben seçim propagandasında vermedim. Ama çalışma müdürlerim ve halk biliyor. 36 bin euro Mamusha içme suyunun keke borcu vardı. 20 Ayakini pagu? Pa, 25, tabii, 25 bin euro müdürlerimle beraber Kosova Ekonomi Bakanı'yla yapmış olduğumuz görüşmede Ekonomi Bakanlığı 25 bin euroyu ödedi. 8 bin euro belediye meclisinin... Eka şu kekur rümer masi ekini pagu po? A pagu in qtetar të tur uj? Yeter, lütfen, lütfen. Ben konuşuyorum. Lütfen. 8 bin euro biz belediye toplamış olduğumuz ki toplamak, vergi toplamak konusunda Kosova'da birinci yerdeyiz. 8 bin euro biz oradan ödedik. 3 bin euro hidrorejyon. 36 bin euro Mamusha'nın içme suyu borcunu kapattık. Kosova Başbakanı Sayın Haşim Taçi'nin... Mas borcit, a pagu njerëz ujin. Sayın Haşim Taçi'nin yönetmenliğine dayanarak belediye suların denetimini yapamaz. Mevcut olan lisanslı şirketlere devretme mecburiyeti vardır. Ve biz şu anda suları kanunlar çerçevesinde hidrorejyona devrettik. Hem biliyor musunuz? Vergi toplama konusunda ve şeffaflık konusunda birinci belediye olduğumuz için... Taş çuşu situata. A kan yerst uyn iste katır ora yok. Tabii ki var. Tabii ki var. 165 bin euro teşvik primi aldık. Mevcut olan su deposundan daha 6 mahalleye suyu götürmek için proje çalışması yapılıyor. Mazrek Mahallesi'ne ekstra boru gidecek. Şehitler Mahallesi'ne ekstra boru gidecek. Bağlık kısmındaki mahalleye ekstra boru gidecek ve mevcut olan depodan her yere. Popolin për oj, e keni premtuar edhe kanalin e ujitjes për Mamush. Pse se keni kry? Pse? Bakın bu konu üzerinde Sayın Blerat Stavilevci'ye Kosova'da 3 yıl önce Brüksel'de yapılan dönerlerle toplantıya 1 milyar 400 milyon euro dünya dönerleri Kosova'ya yardım amaçlı para ayırdılar. Biz Mamusha Belediyesi olarak buraya 6,5 milyon euro 650 hektarı sulama altına. Po, Bleran Stavileci si ka premtu Mamushalive si ka premtu kanalin. Ti e ke premtu. Unë e kom premtu. Pse? 50 hektar na zyrtarisht me shkresën e Bleran Stavilevcit e kemi marr për me realizu si vjet. Ama problemi është këtu tjetër se uji që vjen radonicit nuk e përfshin edhe komunën e Mamushës.
Këto është problemi që nas po mujna piradoniqit me marë ujin deri në mamushën. E që kënim ja bo për këtë kanal të ujitis? Pra, ku 50 hektar që aty do të marim. Edhe në këtë vetrim... Kur do të kryhet kjo projekt? Ky projekt krejt varet pi ministrit e bujqësies pi zotri Blerant Stavileci. Po ju e keni premtu, jo Stavileci. Unë e kom premtu edhe kom zerë projektin 50 hektar. Po tash pse marë për ti? Edhe egziston ve shu anda proje çalışma aşamasında. Biz bu proje desteğini aldık ve bu yapılacak. Ve bu yetki Kosova Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı'nın Mamusha Belediyesi'nin bütçesi 1 milyon euro. Mirë, bütün... përgjegjeni veç edhe për tregun e fermëve, e fermereve. Keni thonë që keni me bu, pëse evet, së bu? Evet, biz Kosova Cumhuriyeti'nde Avrupa Komisyonu'nun genel müdürüyle geçen sene bu proje Mamusha'da yapılması gerekiyordu. Bazı yanlışlıklardan dolayı Zırzay'da yapılması kararı alındı. Biz yine üzerine gittik. Projeyi ASIB'i yaptı. İhalesi açıldı. Önümüzdeki ayın 6'sına kadar ihalesi açık ve 350 bin euro 21 ar kilit taş ve 700 metrekare kamu kri. Tabii kapalı soğuk hava deposu yapılacak çünkü biz 350 bin euro proje desteğini aldık. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok ve çok gururluyum. Mamusha bununla gurur duyuyor. Bir de tarımcılar bu konuda gurur duyuyor. Po shohim cilat janë tri fotografit. Në çdo komunë i lusim kryetarin me tregu për tri sukseset e veta përmes fotografive. Ju na keni dërgu këto fotografi. Po nisim me fotografinë e parë. Çka është kjo pse keni zgjedhur si suksesi juaj? Spigonani. Biz göreve geldikten sonra bir sözümüz vardı. Her giden eve kilit tıraş projesi tamamlanacak. İhalesi bitti. 3 gün sonra 5180 bu kripe asfalt. 5180 metrekare kalan ara sokaklar ve sokaklar kilit taş projesi bu sene Mamusha'da sıfırlanıyor. Bununla artık benim Mamushalı kardeşlerim, benim bacılarım, benim buradaki öğrencilerim şehirde siz nasıl asfalt üzerinde yürüyorsanız bunlar da çamur üzerinde yürümeyecek ve taş üzerinde, kaldırım üzerinde hayatını idame ettirecek. Mir. Prej rrugëve të Baltës keni kalu në asfalt, suksesi ju i parë, i dyti sukses që keni përzgjedh është kjo. Na spigoni çka është kjo? Shkollë? Bu bizim kardeş belediyeler, İstanbul Küçükçekmece Belediyesi ile Balkanların en güzel okulu. 1 milyon 170 bin euro yapılan... Başma Emira, Başma kesinlikle. Emira Balkan'a. İddia ediyorum, iddia ediyorum. İddia ediyorum bu konuda. Balkanların en güzel okulu. 6380 metrekare. Saf mi işkoyun şkol kutu? Yaklaşık 1200 tane öğrencimiz iki dilde, Arnavutça ve Türkçe. Engelliler sınıfı, anaokul, birinciden dokuzuncu sınıfa a kadar... Ndërtesa shumë e bukur, po a ka boll mësusat kualifikume i mësu këta zonës? Bakın bu güzel altın... Qa jo e bën shkollën matë mirë Balkane, jo veç tullat. Bu güzel altın kafeste çok güzel öten bülbüllerimiz de vardır. Bu altın kafeste öten... A bülbül a ka mësusat mirë. Öten bülbüllerimiz vardı. Ben edebiyat, edebiyat diliyle konuşuyorum Yeta Hanım. O bülbüller çok değerli öğretmenlerdir. Derslerini güzel bir şekilde tahmin ediyorum ki hemen hemen %98'i üniversite mezunu oldu. Kesinlikle. 95% e kanë kryer fakültet. 98. Onun araştırmasını arşivlerde. Se shkollat shqiptare nuk është bash 98% me kryer fakultetin. Jo, si shollat e ju kësaj jo, kjo është fjala në gjuhën turke, më nuk e kuptoj. Jo, mirë dhe shola. Kështu që. A unë për gjuhën turke jam duke. E di, e di. Po evet. Ta që mësojnë edhe shqiptar këtu, apo? Po. Edhe atë me fakultet. Mirë, kisha dashur me ngua, është për një me qashtu, me që shola qashtu. Po shkojmë të fotografia e tre që i keni zgjedh, është, do me thonë kjo fotografi, na spigoni qka është kjo? Bu bir fotograf şudur. Amerikan halkı tarafından son 3 senedir Mamusha Belediyesi şeffaflık konusunda ve kamu hizmetleriyle ödül aldığını ifade etmektedir. Geçen sene 165 bin dolar ödül aldık. Bu sene de 45 bin dolar ödül aldık. İlk aldığımız ödül vergi toplama konusunda Kosova'da birinci belediye seçildik. Ve Sayın Başbakanımız
Haşim Taçi tarafından da bu konuda teşvik primi aldı. Mir, çıkayı kimi artı, harcuyuz topu ara 45 mi dolar, kurikini mor, evet. Siş problem? 165 bin dolarla almış olduğumuz parayla Mamuşa'da 3 kilometre ışıklandırma projesi tamamlandı ve halkın hizmetinde. Kalan 60 bin dolar yine Mamuşa'da biraz önce ifade ettiğim gibi içme suyu projesi 4 kilometre daha genişlenecek. Bir dakika lütfen yatalım. Lütfen acele etmeyin. Mamuşa'dasınız. Bizim misafirlerin yerleri başımızın üstünde var. Hiç aceleye gerek yok. Kadar kadar ikinci bu odaş. Apo? Po? Tenay toy musiz gat shum kalzoma për zgjidhjen, mash be. Une jom tu fol me fakte gjalla. Ju e keni kamera, disa kamera e keni. Edhe muini me dal kret Mamush me vizitu. Ça kemi? Kena dal, apo she? Se na u ka dhun bukur kena dal. Krenona. Krenona. Mir, a me sa ne si krenosh pse ki bosa ne mira edhe na ti kemi zgjedh 3 suksese. Shumëfaleminderit. Te çe me po cila suksese ti kena zgjedh? Jo vetëm edhe diçka. Ktu duhet me tregu ku jon këta 45.000 dolar. Po? Po. Ju tha që kemi qu ndryqim duke. Ja, ndryqimi publik që kemi fitu grandin e dytë, do të zgatim edhe 1 kilometër e gjys për mallë Mazrek, edhe për mallë Deshmorve, edhe për mallën Pasha. Edhe besoj se javën arshëm do të fillon edhe punimet ndryqimit publik. Ndryqimi publik na ju kemi zgjedh si suksesin e parë, sepse kemi pa që qyteti Mamushës për para nuk e ka pas ndryqimin publik që e kanë këtë mandat. Ky është suksesi ju i parë, tash qytetarët ndihen më të sigurt me hes rrugëve. Suksesi juaj i dytë i përzgjedhur nga ekipi Jetës Kosovë është mbjellja e fidaneve. Komuna ka mbjell fidane në për qytet dhe me qëllim me këtë është arrit gjelbrimi i qytetit dhe ka zbukuruar qytetin. Edhe suksesi i tretë që kemi zgjedhur është vendosja e mini kontenjerëve nëpër rrugë për hedhjen e mbeturinave. Këto janë nëpër gjithë rrugët e qytetit, munden me u pa gjithka. Edhe si pasojë e kësaj edhe natyra që veç është e bukur, mahet shumë mirë edhe mirëmbajtja e tyre është shumë e mirë. Këtu janë tri sukseset e që kemi zgjedhur na zoti Bytysh, po na në misionin tonë kemi edhe rubrikën e dështimeve. Okay. Ti zgjedhim tri suksese edhe tri dështime. Okay. Po shkojmë nëse zgjen rën, edhe dështime mi po. Jo, hajde. Po shkojmë në dështime. E kemi zgjedhur dështimin e parë, është mos rregullimin e rrugës fushore. Gjatë fushatës zgjedhore, ju keni premtuar rregullimin e rrugës fushore, të cilët bujqëte e Mamushës që është 80% këtu e Mamushës është natyrisht rurale, njerëzit 80% meren me bujqësi, menzis kanë prit me e lehtësu qarkullimin për bajtjen e prodhimeve bujqësore për mes kësaj rrugë. Nuk është bua asgjë në këtë drejtim, rruga fushore ka met ajo që ka qenë edhe para mandatit juaj. Më falni, po shkojmë te fotografia e dytë që kemi përzgjedh, është ndotja e lumit. Thjesht lumi që kalon nëpër Mamush është i papastër, nuk mirëmbahet nga askush, ka hedhje mbeturinash. Edhe kësaj papastërtie i ndihmon edhe derdhja e ujrave të zeza nga fshatrat fqinje, fshatrat siç janë në Pebishti. Dhe e treta që kemi përzgjedh, si dështim ka të bëjë me ndërtimin e portave. Këto porta janë ndërtuar në hyrje të Mamushës, që janë struktura të betonit. Nuk është qaq problem ndërtimi, sa shumë qytetar i kanë pa këto si një farë mënyrë ndarja e shërelive pe katunarve, apo çka ka dashur me arrit kryetari me këto nuk e dim, po kallëzona par zotin, qëto i kin hyrje të fshatin në Pebrisht, ka një anë, edhe në hyrje të fshatit me dvetë. Do të botë. Do të bëhet, ende s'u bë. Ani kallzona çka ki dosht me arrit? Jo, unë veten e një krenar që jom ka të ndar. E po pse i ki qit këtu? A keni bë pyetje? Ani. Lenu, im pakës me fol edhe na. Po t'lo. Po t'lo. Se po lodhuni. Jo, jo, na kemi edhe pite, e qesim shumë bukur kemi pite. Hic kom nevoj. Pite e Mamushës. Marr kom është. Bashka zotin edhe nona e me bërë matë mirë. Oke, oke. Vazhdo. Jo, gratë Mamushës shumë mirë e bojnë. O, s'ko marë për pite, ko marë me svidu. Oke. Bu Mamuşa'nın girişi ve çıkışı Mamuşa Belediye Meclisi'nde alınan kararla Mamuşa'ya hoş geldiniz. İhalesi bitti. Önümüzdeki hafta çalışmalara başlanıyor. Taş kaplama komple yapılıyor. Hoş geldiniz.
mirë se vini, welcome. Ani, ki mujtë me bua me një plakat, po pse me beton bugjur, me urë? Tashla. Sa ka kushtu tashla, parku? Bu zare dersem, yapılan proje 7-8 bin euroluk taş kaplamayla komple tutar eder. Aynı bir şekilde Mamuşa'nın çıkışına da yapılacak. Çünkü biz ister Arnavutluğu gezdik, Arnavutluk'ta da gördük. Türkiye'de de bizim kardeş belediyelerimize gördük. Avrupa'ya da gidersen böyle demirle yazılı, bizim demirle basit oldukları için biz bunu taşla Mamuşa'ya hoş geldiniz. Hata ve hata bu giriş kapıları barış köprüsü olacak. Valla siyasfal beton barış köprüsü olacak. Bukuri. Barış köprüsü olacak. Sevgi köprüsü olacak. Hoşgörünün köprüsü olacak. Burası belediye olmazdan önce burası da çamurdu, gübredi. Hem de tavuk gübresiydi. Ama bugün cennet bahçesi. Bunlar rastgele olmadı. Bunlar dürüst çalışma arkadaşlarımın destekleriyle yapılan çalışmadır. Hayal edebilirler bazıları. Demek ki diye var. Me porta po him cennet ha. Çat ide po da. Siz onun yorumunu yapıyorsunuz. Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Siz öyle diyorsunuz. Biz sadece ve sadece Mamuşa'ya hoş geldiniz. Barış Köprüsü'nü yapmak için. Ata çiyon yar çatın portave. Ata kokan fer. Yuku ki cennet. Ata kokan mızet. Gabin, çka Gabin. Bien? E po çu stupe prietoj, tipo du. Komente në YouTube Gabin. Prej portave ko ka xhenet, e ata që janë llom. Hayır. Yar. Hayır, kesinlikle. Siz onu diyorsun. Çka bi thu aty në çën jashtë? Siz onu diyorsun, ben demiyorum. Çka i thuni shtetarëve që janë jashtë portave? E onlar da cennet bahçesindedir. Onlar da cennet bahçesinde. Nëse buni ju fort sofistikuar, nëse edhe ju mundi me orën xhenet. Jo, onlar da aynıdır. Onlar da hayır, kesinlikle siz. Siz çashtu ha? Siz bunun şeyini yapıyorsunuz. Bu şekilde yorumunu yapıyorsunuz Yeta Hanım. Bak biz işimizi, biz bu çalışma arkadaşlarımla ne işi yaptığımızı çok iyi biliyoruz. O barış köprüsü olacaktır. Apo. O sevgi köprüsü olacaktır. Ay, kini... O hoşgörünün köprüsü Şire, olacaktır. Çato pare, kini mujt me ishtime pasru lumen. Leti që gjenetin me porta, a lumi pi vjen era, kanalizim. Do t'vi te lumi. Hajde, hajde një te lumi. Do t'lumi, do t'vi. Hajde, kalzëna gjeneti lumit që ka ujra dzeza. Njerë po tregoj, këto, Komuna Mamushës, 25.000 euro e ka dajt pare për zhavorin që shkojnë rrugat për bujqësore. Dikun... 25 mera krejt rrugave Mamushës ka mu qitë zhavon. A u bo që e rrug? A kom premtu? A u bo? A kom premtu në po? Po. Edha u bo se... Rruga pëshore në kanë thonë që si bo? Endë su bo. Rruga pëshore. Rishikimi bugjetit, u bo, mjetat e kemi, tenderimi, on shprokurimi këtu, mujni me danë... Po pëse se bo që 2 vjetë e gjysë? Me 2 vjetë e gjysë na kemi pas... Na kemi pas mbrenda Mamushës ma rëndësi është njerë loqen me e. Valoj nëse i ki 80% që mirën me bujësi ma me rëndësi është, mi a kriju bujkot kushtet. Oke, unë e po foli. Vajzdo në ju tani. Edhe aj, unë e jom shumë krenar që edhe aton po krym. Zdi, se keni kryu alo, se dim në keni me kry. E dyta. E dyta. Arifi e ka premtu kret kanalizimin Mamushës me quë 3 km jashtë Mamushës. Këtu verës skimit skimbujt me najtë. Pi erës, sot a ka erë, a ka ju lutëm, a derdhen ujrat e zeza në lumë, shtu s'ko, ata ofër ujit, ofër lumit? Vetëm dëgjone, 3 km me Ministrinë e Këthimit, arybi ty që me bashkëpunëtort e ka kry kanalizimi komplet, plus të pluva ka... A derdhet në lumë? Po. Derdhet? Derdhet mas 3 km. E qka me bu ata që jetojnë komunë tonë dhe mas 3 km? Ja, qka bojnë ata, qka bojnë na që ata po dërëdhin anejna 20 km. Suare, ka kurosh kjara, në përbishti e kreta ta. Unë i nuk jo ministri i qevreve dyzeneme. Unë e këqyri komunë mrenda komunës. Edhe e kom kryja to. Plus, projektin detal, ministrijës pushtet e lokal, për me bo zidin komplet e kom qurë. Telefonat arif për ajer koft, keni fitu, vjetu konë. Mas dy muje me telefon, jo valla e kemi anullu. Pse e kanë anullu? E kanë anullu, e si vjetë që ta shkanë premtu, se do të botë.
Po e hapim debatin, lutëm për publik. I kemi disa qytetarë dhe opozita që ka me folë. Mas pari me Mehmet Mazrek nga AKR-ja. A keni ndaj pyetje, zoti Mazrek, me parashtrut që nuk e parashtrut gjatë reportazhës? Cilën për pyetje kishit dosht me ngrit këtu? Sëm pregatit për pyetje, unë kishe për reportazhën. Mirë, shkojmë të tjetri, ne ato që disa të flisni ju. Më falni, mas pari Irfan Elshani kreta krym opozitën. Irfani, i cili është për partis tjetër turke këtu, KTB. Sekretari partis, urnozët një Elshan, cilën pytje? Në pytje, mas pare kishë në bëhën e, kështu, në Turqish po flasi, birkaç gün önce, öğrenci mezuniyet gecesinde, siyaset ağırlık kazanmıştır. Bunun sonucu olarak, sırf öğrencilere adanması gereken geceye, eğitimle ilgili olmayan KDTP Mamuş'a şube yönetimi katılmış. Böyle bir ayrımcılık ne kadar doğrudur sizce? İkinci soruya geçiyorum. Halkımızın şöyle bir kanaati var. İşe alınırken akraba ilişkilerine önem veriliyor. Bu sizce doğru mudur? Üçüncü soruyu da şey yapayım. Geçen sene ve bir önceki senede Domates Festivali'nde Tarımcılar Derneği'ne bir önceki sene 2000 euro vaat etmişsiniz. İkinci son geçen senede 1000 euro vaat etmişsiniz. Bildiğim kadarıyla vaat ettiğiniz sadece sözde kaldı. Faleminderit. Hemen ben cevap vereyim. Prit parës dhe i dytën. Hemen cevap vereyim. Bakın kulaktan dolma kelimelerle konuşmak bizim kültürümüze, bizim tarihimize yakışmaz. Hoşuma gidiyor. Arif Bütüç Tarımcılar Derneği'ne Inter Cooperation ile yapmış olduğumuz anlaşmadaki dernek başkanı Necat Morina burada buradaysa bizim sözümüz 2000 euroydu ve 2000 euroyu da Inter Cooperation ile Tarımcılar Derneği'ne verilmiştir. Mezuniyet gecesini Mamuş'a belediyesi kendi imkanlarıyla Mamuş'a öğrencilerine belediye olarak yapmıştır. Üçüncüsü, halkımızın kanaatı değil, sizin, senin, kendin kanaatın. Halk çok iyi biliyor. Arif Bütüş kimdir? İrfan Erşan kimdir? Hasan kimdir? Mehmet kimdir? Yorma kendini bu konularda. Çünkü yenik düşersin. Bir daha teşekkür ediyorum. Kadal, urna, akina i përgjigje për këto qita kryetari, urna? Po. Une, thash, dzëncat. Dhe më thënë, a mundu të menjën e dhe politik me një mezuniet, me një salë, që aty unë speja përgjegjën. Se unë e thash... Komuna Mamuşës me bugjetin e vogël, e ka premtu zanzave në shkollë mesme Atatürk për me bo maturën. Edhe e ka japë për krajë. E kushka hi aty, a ka një edhe partijashat? Ja, ja, komuna u kanë aty. Komuna u kanë aty. Dhe me thënë drek, me maturanta edhe komuna. Sa vetat komunës i kiqun drek aty? Jo, bëna e kemi edhe fotografit. Po nësade, a i kiqun? Pite kur ha tepsi jo është aty. Pitja ndodhe mi shta komunali që i kikë qëtu? Ja, ja. A i kiqun edhe këta në qatë hesop maturës? Kon, kon këta, kon. Funtor të tutë komunës partijës. Po thëtë, opozita po thëtë që ja, vetëm komuna u konë, antartë e asamblejës. Antartë e asamblejës, bashkë me maturanta. Një hargje dy punë. Edhe aty një gjysë orë kemi najtë, na dzanza dhe kemi në. O hongër pitja? Edhe kemi dalë. Mirë, tjetëri pytjen, Irfani, është këtu, jo më falni, tash Nehati. Nehati është kryetari shëqatës Bereqeti, edhe pikrisht, Nehat, kjo komunë, është me rëndësi me ditë që 80% mirën me bujqësi, edhe përveç kësaj, veç me ditë njerëzit mbi 160 hektar janë vetëm sera në këtë komunë, 60% mjelin domate, njifët mamusha për domatet e veta, 30% tranguj, 10% spesa e lakna. Urnat cilin e ki pytjen për këtë bujqësit madhe që zhvillohet këtu? Pytjen e parë do të aboj për treg. 2011-ën, u kona e trek që u përfitu projekti në Dzerze për më ndërtu Mamush. Edhe shkojnë në Dzerze. Na prodhus, së po dina qysh u largu ajo projekt pi Mamushës edhe shkojnë trejt në Dzerze. Shumë pytje e mirë, maje që tu, pytje në ashme e shtronë, vetëm tani me njerë përzigjen. Edhe njerë, ju tha që ka shku në Dzerze, po pse ka shku në Dzerze? Pse? Pse se kur kemi pas një mledhe na, në Solit, Suarek, une e kombo këtë pytjen. Agencioni Evropian,
tregun e ka vendos për me, mom, me bo mamush. Për çka po bëhet zërs? Mua me një dokument ka ndalë. Kush ka dalë? Agjencioni Evropian. Çka ka thonë? Ka thonë se framerët e mamushës e kanë nënshkru që na domatat e qojmë zërs, nuk është zërza larkë, këmë thonë kjo është gabim. Vizioni i komunës. Cilë fermere ka nënshkru? Që ta ju? Ta jo. Po? Ta jo. E kushin ata? Lista ekziston në Agjencioni Evropian. Se si keni lypë ju listën? Na listën neve se kanë dhonë, na i kemi përshtu e petë projektin edhe kemi thonë mamusha. Edhe ta që ka ka pa komisioni, a ka me bo? 9 milion kilogram domata e prodhon, po? 168 hektar sera është, edhe tregu duhet më konë mamush. Edhe a ka më bo, a s'ka më bo në mamush, a s'ka pare mo? 100%. Urna. Projekti është nga ASB-ja. U hap tenderi edhe besoj se me 6 qeshor, deri në 6 qeshor është hapje. Mas 6 qeshor fillon implementimi projekti. Ne ata, po duke që ka më qela ju? Tash ka më qel. Përgjigje së në majep, kryetari i komunës, përgjigje majep, drejtori i bujtësis. Se ajm ka thonë, po detalet nuk i ka qitë. Pse u largu ajo trek prej mamushës është në zërte? Po dëmë prej drejtorit bujtësis, po, a o drejtori bujtësis tu? Unë të po do t'i apin. A është ajo? Po këtu, është tu. A po dëmë një përgjigjen për ati, ja? Po këmë që meni, po. Pse u largu, aty u konë pytja 375.000 euro projekti, u fitu në emën mamushës, pse po, u shku në dërtu? Asë njaftoj që kryetori tha që ju kanë marrë para hundëve që e kanë nënshkru dikush. Kush e kanë nënshkruar, po do me ditë. Si po kryetar, po do me ditë unë. Edhe ky ka dorë. Kryetari si din ato gjona, po drejtori bujqësisi din. Jeta. Unë jam këtu. Dilnim rroba kryetorit. Dilnim rroba kryetorit. A keni ju përgjigje shumë mirë? A keni ju përgjigje më të mirë? Se kush ja u kanë nënshkru komisionet që me shku nxërze? A ka dikush mbi juve? Tabi, jepsin jo shkelin dhe me kistiorëm. Ne ata që në sorusu, zaten bizim mecliste de sordu. Biz açıkça onu kendilerine söyledik. Bizim belediye başkanımız da zaten bunu söylüyor. Kendisi Mamuş'a tarımcılar olarak imzalı olarak vermişler. Direktör Ciltiona da bu iş çe kanë shkruar din. Unë komunë vogël, çmos me ditë. Spodi pa. Spodi. Tu Mamuş'a çe kanë nënshkruar, ata kanë nënshkruar te ky Avrupa Birliği hoş geldi. Bizlere kimse aramadı, kimse hoş etmedi. Mir, se spodit kush e ka vë pyetje arshme ne at, a ki edhe një pyetje më duket se e ki pas? Po. Urna. Pse prodhues të mamushës aplikojmë në Ministri Bujqësi edhe kur vjen fundi s'mune me përfitu kur gjojsh? Lidhja është me bujqësi, jo me blektori. Kalzëm sa për juve keni apliku edhe a e din ku kanë shkuat të pare? Po, vitin 2011 kemi apliku 28 farme prej mamushës. Për subvencione? Fund, po, për subvencione, sera moderno me ndërtën mamush, fund kemi dalë me gishtat gojë 28 farmet mamushës. Këtë vit kemi apliku prap 24, po ende asgjës kemi marë. 28 farmet që kanë apliku, e ku kanë shku ato sera? A e din ti ku kanë shku? E di. Hajde. Tash, jo më konë takime une shpeshjera dhe me ministrin e bujqësis, une kumë bo pytje ministrin e bujqësis, a dini cilë region miret me bujqësi, thashi komuna e mamushës, thash gabim jeni. Tha pse? Tash komuna e Mitrovicës. Mitrovica e përfiton 12 sera, komuna Pez 8 sera, komuna Gjilanit 6 sera, kretë regioni Prizrenit 2 sera. Edhe ato e përfitojnë fshati Posnisht edhe një komunës Radhesit. E të parë pëse menon që i bëhet kjo? Qëfar përgjigje ki marë prej Ministrit Bujqësis kërë ja ki bëhet këtë pytje? Tha, po, njëmërin e telefonit ma dha kartelën, edhe dhe së shpeti do marë me ta vizitu, shoqatën edhe qendrën kofe sa so dush, subvencione heq. Thash, mas pare pre subvencione prej Ministrisë Bujqësisë, atyre mundin i marrë me vizitu ma mushën. Si Ministrë Bujqësisë. Irfana, vën me ta voni pytje, shumiri apas ke bëhet teve, a me nënti që s'keni marrë pëse jeni tërqili? Jo. Pse s'keni marrë ju në ma mushën? Pse ta mërë menja që marrin rajonet ku ka ma pak bujqë dhe zhvillim, e s'merni ju? Hajtë kalzëm drejti që ka mendoni ju? Unë e mendoj pëse jena në tërqili për që to. Për që to? Po. Unë e mendoj. E keni një ministër turqeli? Asë për mundë taj me bo presion që atje? Kur gjo s'ka bo iqë? Kur gjo? Po. Unë i kom... Se s'ka bo? Unë i kom detalet të gjitha që kemi përfitu prej Ministrisë Bujqësisë. Oke. Vitin 2009... 2009 keni përfitu? Po, 2010, po jo sera moderno. Ka qenë subvencione i Ministrisë Bujqësisë me blektori edhe fara grurave. Oke. A, kryetor, a keni bo i presion ministri? A keni marë përgjigje pse
pse bujqit e juj kështu po diskriminohen, për shembull, nëse është diskriminim? Pse bujqit e juj s'po marrin subvencionin? Sayın Yatanım, Kosova Cumhuriyeti hükümeti Kosova Türklerine, özellikle Mamuşa'ya gereken desteği hep yaptılar. Bundan sonra da yapmaya devam edecekler. Ben bunu açık söylüyorum. Kuyun Sera. Ben bir dakika lütfen. Sera, biz Blerant Stavilevsi'den 50 hektar Mamuşa'da, Mamuşa'da içme bu sulama sistemini, ben burada Blerant'ı desteklemek amaçlı değil. Herhalde onların komisyonları vardır. Biz belediye olarak müdürlüğümüz tarımcılarla bütün başvuruları konusunda gereken desteği sunmuştur. Poveç, edhe Mamuşa ju ka juve si kryetar, ju duni me bo presion. Bir dakika, biz yaptık. Zannedersem 3 sene önce, biz 3 sene önce Velit Taç kardeşimiz bir sera almıştır. Burada adını sayamadığım birkaç kardeşimiz almıştır. Biz Türk olduğumuzla... Bir dakika, lütfen. Bir dakika, lütfen. Unes yakşal şu deren ati ministre nësisi kishdon. Bakın, bakın. Biz Türk olduğumuz için değil. Evet, biz Türk'üz. Kosovalıyız. Kosova... Po mirde. He. Bu yani o konulara girmek, o konular üzerinde olmak biz yeni prodhues më të mëdhenj në Kosovë. 9 milyon. Prodhuesit më të mëdhenj në Kosovë. Şimdi son zannedersem Avusturya veya Avusturya'ya başvuru yaptınız. Biz belediye olarak bir mektup destek. Lütfen. Ya lütfen. Çünkü ministriye bu siz ko pore për müsaade etmiyorsunuz. O zaman siz kendiniz konuşun. Jo, si s'po marrë përgjigje, a ki bo presion të ministri, a jo. Yaptım onu, yaptık. Bütün başvurularımızı yaptık. Beklemedeyiz. Şu anda bir 50 hektar sulama sistemini. Bakın ben söylüyorum, 9 milyon kilogram domates üretimi yapılıyor. Mamuşa'nın 400 hektar kamu arazisi vardır. O 400 hektar kamu arazisinin özelleştirmesine Mamuşa Belediyesi olarak karşı olduğumuzu ifade ettik. O topraklar Mamuşa'nın dedik. Almanya, Türkiye, Hollanda büyük bir proje yaptık. 3000 kişiye iş istihdam. 150 hektar su üzerinde domateslerin üretimi. Blerant Stavilevsi ile görüştük. Dedik ki bu toprakları özelleştirmeyin. Bu toprakları Mamuşa'ya verin ki bu proje milli proje. 3000 kişiye 300 milyon euro. Bütün Kosova'nın kalkınması demektir. Mir, poşkojm, përpundoj Irfan, edhe diçka kimi shtu? Nehat. Në falë një atë, po. Prej 2009-tës, 10-tës edhe 11-tës, po. Donacionën që je kemi marë prej donatorëve evropian, organizata zvicrane, USAID-i, rreth 270.000 euro ka investu në Mamush lidhje me bujtësi. Vitin 2012 kemi apliku në agencionin austriak ADA një projekt me 20 sera edhe atë projekt e kemi përfitu. Ne amën të shoqatës edhe kompani time. Vlera është 138.700 euro. A mundeni me kompare me Bosera? Me mbështetjet e komunës. Mirë, këtë projekti kemi fitu. A mundeni me Bosera? Mundemi edhe jemi përfundim. Po shkojmë të zotnia aty, urna mikrofonit lutëm të zotnia tjetër. Benim Idris Mazrek, Mamuşa'da bir evde 3 tane diploması olan sadece bir familia var. Ama o 3 taneden 2 tane diploma size göstereceğim. İkisi çalışmıyor. Bak bu benim. Nerede kamera? Kamera, kamera. Bu benim diploma. İki diplomat yeni bir papun. Po, papun. Edhe motra jem. Edhe motra jem. İki papun. Veç me dve diçka. Ku keni apliku? Që është pranu dikush që s'ka diplom, a ju ka bo naj padrejtësi me naj konkurs? Që atyo për me dresë? Konkursi ka. Konkursi kur o kry, Ilhami Morina e ka in pun. Cili konkurs për çka, qëfar pozite? Mamush, rinis, kultur ve sport. Po? Unë e kom shku dhe me girdim konkursa, girdim, her şey güzel, sonuç geldi, sınavı geçememişsin. Ama benim diploma 4 yıllık, arkadaşın diploması 2 yıl. Ay që pranu, a është i kvalifiku me daj? 2 vjetën. Qka unë kvalifiku? A është i kvalifikume dhe personi që është pranu, po më interesant? Jo, ata... Po edhe ajë diplom? Ata ka sebepi komuna që po punojnë drejtori ka sebep, për që ata e ka i në punë. Qëfar sebepi ka?
Kazıma sebebi. Acaka, aca. Acaka. Bu acaka direktör e kayın. E teski çılığına ya acı. Ya unes ka sebep, unes ka sebep unes. Sebep, ski dikon njafshëm. Pritor, me të njafshëm i kishti njerëzit pun? A keni ndëgju, po vjen mirë. Qysh si kom ndëgju? Është ligje. Bile bile i kom do punësime tjera familjare, do me të lezu. Po, s'ka problem. Jo gati, jo gati unë për kret me dhon. Mirë, për zgjidhjen e njerit. Pse s'ka i në punë ne ka diplomë? Ligji punësim në Republikën e Kosovës është në fuqi. Po. Po. Edhe anë kupton se njerëzit më të kualifikuar duhen me një punë. Edhe konkursi. Po. U hap. Po. Edhe kriterat në konkurs ekziston. Kriterat janë kështu. Që t'jali agjës, a është kriter me këtë ligjin e punës sa? Djemë të agjës mi shtim punë? Jo, jo, djemë. Qëfar djemë djemë? Se kom asë djemë të agjës, asë kojshi, asë kërkon. Betëm dëgjoni. Diploma universitare lypët, edhe lista ngusht, e ka pas zotria diplomën, a ju konë në listën e ngusht. Komisioni, kur e ka bo vlerësim edhe intervenim, nuk është faji jemi që s'ka mujtë me ditë pytet më përplëcu. Edhe ajo është me fakultet. Ai në gjofshmi i ofërmi i ka ditë pytjet, ja ka kalzu o gjemë një ditë ma erë. Betëm diçka, këtu jonë diplomat, diploma universitare të dy të kanë. Edhe komisioni vlerësimin e ka bo. Na se kemi kërku aty, me thonë, na i kemi kërku diploma universitare. Se kemi cek, me thonë, 4 vjet a e ki, ose 2 vjet a e ki. Kriterat kanë qenë diploma universitare. A është ashtu? Ben sorem, universitet nedër bashkan dyersën, nedër universitet dyersën bana? Bakër arkadaşlar. A ka krya i shkollë nalt, a ka kry fakultet? Universitetet... Shkolla nalt. Bir dakika. Me 2 vjet sun kry fakultet. Bir dakika. Universitet... 3 vjet mas pakti. Okej, vazhdo. Universitet... mezunu olduğuna dair biz diplomayı istemişiz. Evet. Biz 4 sene veya 2 sene kriterleri belirlerken o kriterler orada yoktu. Evet. Ve kısaltılmış liste yapılırken o listenin içinde siz vardınız. Mülakat sonucu, yapılan mülakat sonucu ki komisyon yapmış değerlendirmeyi, o konu üzerinde puanlamada sizin puanınız onun puanından düşük ve bu şekilde komisyon kararını vermiş. Bu Kosova Cumhuriyeti iş alma konusundaki yasalar çerçevesinde yapılan bir olaydır. O sınavda komisyonda ben sınava girdim. Mahsus yazdım penkalle. Yazdım penkalle e olur mu şimdi alsın o çakıtlay topun da açon. Şimdi de güzel yazmış sınavı. Ben mi o arkadaş mı? Topun da arayın bakma. Tekrar komisyon bunda Erol Morine. Çakır Erol Morine alsın içi sınavı. Çim yazmış daha güzel bakım. Tabun da bakım. Yok da sonra. Tabun da. Faleminderit idrez. E adresove pytjen. Faleminderit veç pak duhet me shku te pyetjet tjera. Ka dale. Veç pak idrez. Për hajre kishim martu çikën. Moti e kum martu po. Po, moti e ki martu veç. Dondrin e kishë shtim pun me njerë mas jo martu. Kalzana për dondrin. A, drejtor shkollës i kishë e bo milazimin, po? Po. Qysh e bune drejtor shkollës Dondrin? Se Milazim Mazrek, po? Uludağ Üniversitesi'nden hem mezun hem de yüksek lisansı bitiren Kosova'nın Mamuşa'nın içinde... Si Dondr, tjui, me bu drejtor shkollës. Bir dakika, bir Milazim Mazrek var burada. Milazim Mazrek'in dışında bir şey var mı? Edhe një Dondr. Edhe mbreti ju ka qenë kom, tamam, Londri thonë. Tamam, edhe mbreti ju ka qenë kom. Tamam. Bir dakika ben Milazim'le ilgili konuşayım. Lütfen. Yüksek lisansı olan eğer ki okulda örnek iş yapamıyorsa bu halk burada konuşsun. Yata. Po. Vazhdo. He. Eğitimin kaliteli yapılmasında lütfen. Londrin me bobre drejtor shkollës as spat kërkosh tjetra. Lütfen. O zaman biz Hodri Meydan diyoruz, konkurs açıktı. Niye başvurular yapılmadı? Kırkur. Niye başvurular Skabuzum, yapılmadı? Mure, alın bakın, alın bakın. Mir, kızım diçka, çikir ne geçtiğin pun? Benim kızım şu anda... benim kızım şu anda Edirne'de Trakya Üniversitesi'nden mezun oldu. To. Mikrobiyoloji... Aştı pun. Mikrobiyolojiyi devam edecek. Çıkıyorsunuz barazici nore. Dinle, barazici nore. Arı bütüçe niçine gjallet e pes, şiptare, kamar, pi mamuşes, e ka qu universitet
Trakia. Çdo 2 vjet arri bëty që smujat me aeroplan vjen pi Ankarës e merr rinas edhe mamush e çon atje. Ti pyetje okay. Këta mu. Ani veç kallëzëm diçka, pyetje me ngjashëm. Punësimi, që ky Fuad Toqi i KDTP-s, a e ka punësuar gjën e vetë në gjatonë si, si janë inkasat në hidrorregion për mamush? Në këtë drejtim, mas pak të 20 njerëz e kemi lipë s'kemi mujtë me gjatë. Apo, a, o shdo është Oxha i antarit partijës. Ska lidhe këtu Fuad Toqi, ska lidhe me këtë temë se... E Nezmedin Morina, a e ka punësu vlaun e vetë, i cili është gjithashtë në partijën Erdogan Morinën si sigurim komun, edhe a i me gjatë shumë? Këtu u Gjemal Mazreku. Mirë, po a është pësu vlau i asamblejisë? Ajo është, na, aj nuk është sigurimi i komunës, ajo është panterit. Ato mujni me drejtu panterit. Po a? Se unë se ku marë punë ato. E panteria siguron komunën? Panteri siguron komunën. Anë dhe? Vetëm unë nuk e ku marë punë. Panteri e me punë. Jo, ti si ki marë, kush e pagun panterin? Panterin a i paguin. Po e paguni jo, pro. Ama panterin ta e paguin. A e keni bo në punë dikon, në paguin, ju paguin. Pyti arshme, ka dal, e kom edhe dy qytetari kom në list. Po, s'ka Ekzevit Mazrek, Shëfki Krasniqi. Urna. Biz të 15 yıl burada nüte vardı bizim yol er yol oldu bizim o yol olmadı. Gitsem çe baksam o çocuklar bizim nasıl gidiyor okula. Buraya katıl. Şimdi alım çe siz cidden bakım çe hep bütün Bogaz'da. Sizin mahal ye kalacağım edin ya. Anne reka zekon. Çe 15 vjet mas luftës në shkollë Edhe ju çunin edhe ka qit nai zall nai sen me kçu rrugë. A keni votu për këtë? Jo, se kom votu. Çunin veç atë rrugë çysh po shkon ata i ton. Sa pa unë po les kombi po çë shkoll. Okay. Po vi po marr. Unë jam pashin për rrugë veç. Unë jam Londra aty në. Unë jam Londra aty në. Ah, pse si Londër se edhe si Londri, si Londri për tri shtëpia arri bëty që e ka qiu aty. Tri shtëpia. Pesë shtëpia, pesë shtëpia. Pse pesë? Pse pesë veç? E pesë shtëpi janë anena. Ajo në çata tut. Po ne. E tu ve ja ki E kanal kërkesa që ku e ka babën ti Mamutit. Ti mishte tu si kiratu, dhomrin e ki e kiratu. Ju lutëm vetëm dëgjoni kur e boni pyetje. Po. Ari bëty që kanalizimin fekal e ka qenë deri aty. A e kum qo? Kanali po. Uj sjellsin. A jeni një ditë katuna? Po po baba, ja baba aty na është. Mirë, më që rruga tahti, atë drejti nuk kalon. Mirë bre, kanalizimin po thot mirë, po po. Drejti nuk kalon, drejti. Drejti shkolla për fjala. Kanalizimin po thot ju ka kry. Mes. Ndija. E kanalizimin ajo ka kry. Kanalizimin po e me ujë drejt këtu. Asnjë shak s'ka. Asnjë shot. Asnjë shak. Ka një dikë shot ata ka puna. Ka pas me çu, çdo 50 metra shak. Asnjë shak kujo. A keni me kry deri fund mandatit ajo? Dijo. Duhet me yuk çama tani me kanal. Aty kanalizimin, uj sjellsin e kemi qu. Edhe parxhit kur fola. Si vjet 20. Kur kam kry. Dijo, 25000 euro për zhavor a tregova. Edhe aty do të bëhet. Plus këtu po japi premtime arri bytyçi. O gjadesi istior, gjadesi. Bir dakika gjadi i konuşuyor sana arri bytyç. Hajde. Benim yüzüm bir ekter değildir. Sayın Yeta Hanım. Urna. Ben ne konuşuyorsam çok iyi bilirim. Bütün bu halkın karşısına da şu şeref sözünü veriyorum. Biz USAID'le Suareka Belediyesi'yle yapmış olduğumuz... Bir dakika ya lütfen. Okay. Yapmış olduğumuz iyi niyet anlaşmayı biz bile asfalt o bölgeyi yapacağız. Bir dakika kardeşim ne vakit? Sanki Arif Bütüç ben diyorum size USAID'le yapılan iyi niyet anlaşma. Olay budur. Çakıl haftayı orada düşünür. Ben birkaç sefer de attım zaten biliyorsun. Ya attım 5 kamyon. Tamam. 5 kamyon. Sen bana dedi 4 kamyon dedi daha giyin. Dedim daha bir kamyon olmaz dedi. Yani bırak abi orası biliyoruz. Biz öncülük vermiş olduğumuz bir yerdir. Orası çakıl döşeyecek. Benim sözüm var. Çekuyor kameracı dedan içi. Muşin bir dar. Şaşı murun veş. Po do çiko me kry tap ta presim. Şefki Krasniqi pyetje arshme e fundit. Şefki Krasniqi maspori. Ku je Şefki? Çi paraçit për pyetje? Shefki, urna Shefki, dil qa nej, të kom luq, falë Shefki. Ne jemi për fshatit me të vec, vitin e kaluon, ke pas një aksident djali, ka pas aksident tronë shumë. Falemderoj kryetarin Arif Bityqin, me gjithë stafin e vetë. Edhe djali shumë ka qenë jeronë, kemi pas Prishtinë se kanë pranu iq, kemi qurë shkup, edhe me Arif Bityqin, të këtërët e nora 2 apo 3, para mëngjesit kemi najt,
Edhe ka realizu planin e vetë, ka pru aeroplanin të nesrit, dora 3. O, a erdhe këtu me poezi për kryetarën, a ki pytje? Po që të unë për të regoj, shka... A kira e pytje aski? Jo, s'kom. Shumë mirë që erdhe me më kalëzu, faleminerës që ke orë me më kalëzu. Qa i familje dëshnorme, faleminerës, urdhëno... Ashtë të paritim një pytje. Papire dëshmorëve, i ka një mund e shtë. A për me ditë kush jetë e dhe, a vjen për i familje dëshmorëve? Po, vi për i familje dëshmorëve, jam jetë mirë sadiku, nga mamusha. Ka në ki dëshmorë familje? Suleiman Sadiku. A i keni mu diçka familjeve? Dhe tëra tjerë janë. Bu aile, bu ailenin çocuklarını, çünkü 7 tane çocukları var. 7 tane çocukları var. Bu çocukları Prizren'de okudukları için gidiş geliş biletlerini biz hep bunları gerçekleştirdik. Yaptık. Bir evin yapımında... Ağzı vırtaya çi pagun rrugun? Rrugun po paguj. Çi e pagun kretori? Shkollën e kumlojt që tramuj. S'kom pas kushti me shku në shkollë. Fun tramuj jo. Qysh? Kur s'kom pagu? Une gjithë kum pagu e. Gjithë autobusin e kum pagu. E ke lënë shkollën se s'ki pare me shku në shkollë? Që s'kom pas pare. E une me... A e pagun? Me familjen... Kum pas disa... Bileyim be ben. Disa takim birkaç sefer görüşmeler yaptık. Mevcut olan otobüs şirketleriyle bunların bilet ödememeleri için girişim yapılmıştır. Ve bir sene biletler bedavadan gidiş geliş yapılmıştır. Ev yapımında belediye gereken desteğini... Bu çektiğiz ya ka bu gratis mi şku me orë? Yo işte yıl 5 veta yemi kon. Bir dakika, 7 kişi. Lazım. Alo me para şkuyum şkol. İkinci mesele. Evin yapımında Mamuşa Belediyesi gereken desteğini sunmuştur. Bayramlıklarda, bayramlıklarda her bayram bu iki aileye biz, babası çok iyi bilir, bayramlıklarda evine kendi belediyemizin bütçesiyle yardımcı olmuşuz. Söz konusu aileden şu anda topluluklar ofisinde koordinatör olarak çalışıyor. Dima Nukoveç për bayram, küdut me shkun shkoll. Pse s'munët mi ju pagu ultimi për shkoll? Ben diyorum onu yaptık ve yapıyoruz. Pas njeri po të spe ban, që ku e njeri? Oshtë autobuzi, oshtë dy firma këtu, Samedin Mazreku, edhe Drini me ata lajmruje. Samedin Mazreku që po thot në debat, kryetari po thot që shumë. Sa jena lajmru në këtu, kus në kanimi. Për bajam përveç njerë, jo është do bajam se po thot. Autobusi që po thot kryetari që është papare, Samedin Mazreku, a ju ki lajmru në era ti? Sa ju ki lajmru ati në era? Edhe që po thot? Së të mere. Së të merë pa pare. Normal. Le pagesë. Dejlo, le dojnë. Përveç, 2 vjetë i ka bajtë, një 2 vjetë. Ja, po, e ta është mojo. Pa, pa, mojo. Mojo. Po. A mu nëshme u sigurua, do në me thirë që atë sa bedinir, me thonë që pëse sjetu e bomo, me këshyrë, a do mu angazhu për këte? Mu interesu? Unë jo më angazhu, me shdo moment jo më angazhu. A mu nëshme që ta është mu angazhu? Njeri po thë që nuk e lenë, me shku, me marë emnin e njerit edhe me u interesu. Çocuğumuz anneleriyle bir görüşsün. Yapmış olduğum görüşmede bu iş bitmiştir. Ve otobüs şirketlerinin sahipleri bu kişilerden parayı almaz. Ama konuyla ilgili ben gereken desteği devam etmeye, sunmaya devam edeceğim. Po shpesoj që keni mu interesu, po shkojmë te rubrika e fundit që është letra qytetarve. Nuk kemi më ko të ndigjojmë rubrikën letër qytetarve, ku qytetarët i kanë parashtu pytje, lidur me atë që ka kërkojnë nga kryetari me bo në një vjetë e gjysë që i ka mbetë dhere në fund mandatit. Momentalisht kryetari që kanë shtu punësot, kanë marë Londërën drejtërin i shkollës kanë bo. Kjo është për mua feudalizëm. A i s'ka pas kushtet me hinë drejtor, se drejtori mas pak duhet 3 vjet ose 5 vjet me punë në shkollë. A i s'ka pas 2 vjet bile, e ma Londri kryetarit, a i ka hinë drejtori shkollës më pëtalisht, gjendja familjare. Së është mirë që është duhet, e ma kërkës po këshurë në si arsim të arsimi kënaqëm, ma ishala mirë do të bëhet qaqë për shkollë. Gjendje momentalisht 0-0 është, si mi kënaqëm, hiq, as katundarën s'po këshur, as bujqinë s'po këshur, as shkollën, vetëm ka qefaj me shqitit, gjdo javë ditë përshkoj Turki, po vi, ma mirë edhi kufinin Kaçanik, ose dyrta komunës. Pare, unë që më gazmen Krasnici, jetoj këtu në komunën e Mamushës. Jam banori e Mamushës. Pyqja jam e parë është për kryetarin e Mamushës. Kam pas shpres
për punë, më të shumti. Meqense unë veç 8 vjeçare në kom të kryme, kam pas dëshirë veç për punë. Do me thonë, kur është pyetja për, ose përgjegja për punë të mamushtu, ma apë një punë, me punu, normal. Ka fshatar shumë këtu, si kur unë pa punë, po presëm t'i shka isha la matutje. Po ashtu në pyetje është edhe për rinijen tash, do me thonë, një fushë sportive. Belediye Başkanımızdan en büyük isteğimiz eğitim olarak biraz daha öğrencilere burs verilmesi artı spor salonunun inşa edilmesi. Şimdi arı bitince yine toparlıyorum ve sorularımı soruyorum. Sizin Türkiye Cumhuriyeti ile ana ülkemiz ile bir probleminiz var mı? Bir, ikincisi Mamuşa Belediyesi'nde hala komünizm var mı? Üçüncü sorum, Mamuşa Belediyesi'nde rüşvetlik mi geçiyor? Geçiyorsa bunu anlayan ben fakirim diye, benim param yok diye beni işe almıyorsun. Demek ki burada rüşvet varmış. Bir dördüncü sorum, Mamuşa Belediyesi'nde diploma geçerli mi, geçersiz mi? Bu kadar. Unë jam Abaza Gjolli, fshatit në Përvisht. Desha me ja bërë një pyetje kryetarit të komunës Mamushës, pse qatë betonin e ka qitë qatë portën mes fshatit Mamushë dhe në Përvisht. Në po këshyri më bashku, ai i ka ndajtë fshatrat, apo si me thonë, që kjo i pyetje e me ke për kryetarin e Mamushës. Disa prej këtyre pyetjeve jemi përgjigjë, po unë po du për këtë pyetjen më pari me unë konsideru që të pyetjen që tha që mas shumë t'i utënin Turqi, njoni tha, e unë i kom këtu dhonat për sa keni hargju ju. I keni hargju 24.000 euro benzin në komunën me 12 km katëror. Ku për shkoni me këtë kërë? Në kin? Ku? Qurem. Ha? 24.000... Komuna Mamushës, kur e ka marrë kerin, pi Lutfi Hazirit, e ka marrë kerin me 0 km. Edhe prap i ke argju ka shumë. Ndigjone. Ve sot e ka dykon 180.000 km që është kalume. Të shku në Turqi për dhe jo. Ndigjone. Turqi arri bëty që të shku, këtu e ka apru investime se ky vendi u konë me dhoq edhe me pluhë. Sa investime ki pru? Vetëm shkolla fillore është 1.200.000 euro. Dërtesa komunës, sot që kini thonë parëzit, është shumë në dërtesa mirë, a ka bo qeveria Kosovës. A se ka bo qeveria? Këto na e kemi bo me komunë që jemi binakizu. Bukur bolle pas ka bo? Edhe 400.000 euro është. E treta, halal, vala, e kanë tërqit. Edhe treta, spitali Prishtinë se ka kushtat sukur ambulanta e Mamushës që ka. Me ambulans kerin, laboratorin... Du me orë qëtu me i bo shërbimet. Ajdeni, edhe papare gratis, 2 euro është. 2 euro e bëjmë. Ari bëty që aeroplan nuk hypë. Ari bëty që ullëtonë me kerë Turqie. Edhe si vjetë... A si bjerë ma lirë me aeroplana? Unë e konfrinë edhe nuk hypë aeroplan. Tut është në aeroplan, që të sypë. Dëgjone, jo me kur sypë. Edhe që kjo shteti, edhe aj që shteti turk, jo vetëm Mamushës, për këtë Kosovën e ka dhe kontribut edhe investit. Ka dhe për bursa a kime post, pyti qytetoj. Bursa? Sa kime post? Bursa e komunës Mamushës, sot që jo në Edirne, drejtori i arsimit, drejtori i shëndecis, e din se krejt zansat e Kosovës, jo Mamushës. Sa e bursa? Krejt e marim bursa, na që e kime gjithë ata komunat që jemi binakizu. Edhe plus ata shoqatat jo qeveritare edhe qeveritare që jo në Turqi. A duhet me pagu njënë pyti rëshvet me him pun? Ari bëty që qka ka, qka s'ka kjo Mamushë shumë bukur e dirë. Shumë bukur e dirë. A kur është fjalla të drejtori shkollës, a i shkreti shumë ka pas merak mu bo drejtor. A po? E s'po bot se s'ka fakultet. Si a ki dhonë qikër ati që tash? Me dy vjetë nuk ka mu bo. Zvon. Ka të zëmdi qka? Edhe plus, me njerës që e qesin për para vetë vetin, dojnë me bot dishka, ka kalu a i koha mo. Mirëveç, unë e ko menu që ka kalu koha... Se dhe sistemi e ka haru ata njerës. Ka mendu që ka kalu koha, kur
partitën në Kosovë kanë murë me karika. Unë e kam dëgjuar që veç në Prishtinë janë re. Edhe ju ishit re me karika diçka? Jo, Arif Bytyçi tetë. Jo, Arifi, po në asamble. Arif Bytyçi 86% me votat e Mamushës. Kallëzom. E raundin e parë. Kush me karika? Raundin e parë. Dikun ekziston sot mo sistemi çaq është elektronik mirë që Ministria Pushtetit Lokal krejtë ka informatat. Mëre, kush orë me karika në asamble tënde? Ajo në re me karika që tash në sandë. Ja, ajo është pak kësë... Ajo më bu nervoz? Pa, normal që zdo njëri bo... Edhe, a ka pos dikush me marë karikën me gjujtë? Pa, bo në në, që ka kime bo që të gjithë? Bële shenër olabilir, demokrasi ülkelerde filan da edhe oluyor, her yerde oluyor, burada da olabilir. Se është... Bunu saygıyla karşılamak lazım. Niye? Se o bu, hay kalcana se o bu. Olabilir yani. Farklı görüşler ortaya konulur. Se po nervozon asambleyizde. Kalcam, çakandı o. Farklı görüşler ortaya çıkabilir. Bunları normal kabul etmek lazım. Yatağını. Ve diçka, şun pak tur që jeni në Kosovë, për edhe qëta që jeni, me pas kësindasi, kalëzëm, edhe ti me jak gjilarin, qka o bo me jak gjilarin? Ku! Që është përja shtoj për partijës, kështë përja shtu kalëzëna? Bravo. Hajt. Ta senat jonë që regulohen mbrenda partijës, vetëm faliminderoj që e kini bo pyte në këtë drejtim. Mirë. Qa pëndodh me s'juve? Qa pëndodh se... Kalzona. Arifi është katundar. Valla portat i ka qitë për me bo qytet këto. Ndijoni. I ka qitë portat sas djetë Arifi. Që tash, juri jeni të bo edhe pytje... Mirë. Edhe jeni të bo përgjegje. Ndoshta me dojë që si e katunar me qatë porta. Jo, jo, vetëm a kini pytë për shka Mahiri. Hajde, për shka Mahiri, ti ko ke katunar, a i ko ka qytetara. Na, kur kemi hi zgjedhet, me dy vota Arifi ty që e ka upë. Kundër Mahir Jakgjilarit. Okej. E ka hup. Okej. Po vazhdojmë. Çka ka bëj Jakgjilari? Po vazhdojmë. Jakgjilari duhet sipas statutit për 15 ditë me zgjedh organat e tjera. Se ka bëu. Edhe votbesimi e kemi lyp. Vetë ka bëu votbesimin me 36-23 e ka hup. E ka bëu propaganda. Arifi është katundar. Mamush Ali, klasës 2 njeri, ati në smujna me ja partijen. Jo, katunar shkojnë me aeroplanë në Turqi, Arifi shkojnë me kerë. Me kerë, Arifi me kerë, vërtet është. E pse aj, ka dalë, asë është e mundën, keni luftu për lider të partijës, njoni ka fitu, ta shaj, edhe ka fitu edhe të ka qitë për partijësa? Jo, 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 ndigjone këtu që ka bërë. Ashtu? Këtu është, një me 5 gusht, 2019, pa shumisën e delegatëve, tu najtë, tu angër iftarin, e ka bo ndryshimin e statutit partijës. Ramazan e ka bo. Edhe pa shumic, na e kemi bo shkresen këqëzë, këqëzë e para 3 dit e ka dhonë neve vendimin që nuk është e aprovume 5 gushti 2019. E tash apotinoj projektet, si spengon projektet për qendrës. Aj që sa vjetë është minister, asë një cent Mamush investim se ka bo. Që tu Mamush Ali me ty, Turqili tjerë me ato, a? Jo, une e koma dhe Prizrenin, edhe Prishtinën. Se ki bashkrejt? Degat e Prizrenit, 60% me neve është. Prishtina, Vushtria, Janova. Prishtinën, a e koma? Jo, vada, e kemi na, e ngin Bejullu është kryetari i partisë. Edhe e ka formu paralel, degat e paralele. Pak bre Turqili jeni me undok shtu, me u përlo. Ama këton duhet me bo pyte, zotri, ani duhet me bo. Pa. Edhe ngini nuk kam unë partijë, ngini? Po, po, neve e ka largu e më une me statutin... Kushe ka largu, ti aj? Jakgjilari e ka largu. Po? Me statutin e re, nemi 81, Arifi nuk është më antari i partijës. Arifi është antari i partijës, se para dytit KCZ-ja e ka bo vendimin, edhe është në fuqi statuti i vjetër 2004. Shikus dëruar, ka që kishim kosën të, falimderi qëtëtorit Mamushës që ishin këtu, gjithë juve që donit në shkruani, lutëm për komunat e arshme në shkruani në kalzo.com dhe me njerë mund të ishtrujmë ato pikje që i qoni aty për kryetarët komunës. Prej këtujt, gyle, ka që kishim ko, natën e mirë.